Hetimet 6 mujore kanë sjell goditjen e dy grupeve të shpërndarjes së lëndëve narkotike në Durrës. Në dy operacione të ndryshme ka rënë në pranga 8 persona, është sekuestruar lëndë narkotike, mjete luksoze, para dhe valutë. Drejtoria vendore e policisë Durrës bëri me dije në një njoftim për shtyp të shpërndarë për mediat këtë të shtunë se finalizoi operacionet policore antidrog të koduara Formolc dhe Last Deal. Operacionet sipas policisë kanë qenë rezultati i një hetimi 6 mujor me metoda proaktive. Si rezultati këtyre operacioneve u sekuestrua në cilësinë e provës materiale një pako me kokainë me peshë 130 gram, 40 doza me lëndë narkotike të dyshuara si kokainë, 3 automjete, 2 prej tyre luksoze, 96.000 lekë të rinj dhe disa shuma të ndryshme në euro, franga dhe pound, 3 peshore elektronike që shërbenin për peshimin dhe darjen e lëndës narkotike në doza të vogla, një dorez hekuri dhe 14 aparate celular. Materialet hetimore do t'i referohen prokurorisë rrethi gjyqësor të shkallës së parë në Durrës për veprat penale për shtatje lokalit për përdorim droge, prodhim dhe shitje narkotikve, kryer në bashkëpunim dhe prodhim, mbajtje, blerje apo shitje e armëve të ftohta.